Një kryefamiliar ende i pa identifikuar ka mbetur viktim, ndërsa djali i tij u plagos rënd dhe ndodhet në spital për shkak të një përplasjeje mes një bande shqiptarësh në lagjen Neos Kosmos në kryeqytetin grek Athinë. Ate birë janë përleshur me bandën e shqiptarve dhe burimet thonë se kjo ka ndodhur për shkak të një pazari mes tyre, për të cilin kishin hesape. Fillimisht policia tha se edhe babai edhe djali kishin mbetur të vrarë, por pas verifikimeve rezultoi se djali është plagosur dhe ndodhet në spital në gjendje të rëndë dhe sipas burimeve mjekësore në rrezik serioz për jetën. Autoritetet policore greke ende nuk kanë bërë të ditur identitetin e viktimës dhe të plagosurit, por ajo që dihet deri tani ka të bëjë me kombësinë e tyre që janë shqiptar. Policia greke sqaron gjithashtu se edhe autorët dyshohet të jenë shqiptar dhe pas përplasjes me armëzjarri janë larguar me makinat e tyre. Ndërkaq është rrethuar vendi i ngjarjes dhe mësohet se nga përplasja me armë kanë mbetur të plagosur edhe dy persona të tjerë nga banda e shqiptarve, por pas një rrezik për jetën. Nuk dihen me saktësi motivet e krimit, por policia bën të ditur se dyshohet që autorët të jenë edhe me precedent të mëparshëm penal. Nga ana tjetër po verifikohet edhe skeda e viktimës dhe të plagosurit për të zbuluar më pas lidhjet e tyre me autorët e dyshuar.